Na akuzuan sikur ne ishim takuar me një diversant të asaj kohe, që nga Laçi vajtëm në Elbasan një vit. Ndërtuam uzinën atë fabrikën e çimentos dhe në datën 7 maj 68-ës kemi hipur në makina bashkë me dyshekët dhe plaçkat që kishim. Mbi plaçka ishim dhe ne të burgosurit. Edhe prit të venë në Spaç, s'vinim dot. Gjithë ditën, domethënë, hipëm nga ora 9 dhe arritëm në darkë. Kishim një tarracë ne në Spaç, aty ku bëheshe apeli, që na numëronin. Kam qenë tamam në tarracë. Nuk e kisha për të dalë në punë turnin e parë, se isha në turnin e tretë, e kisha radhën për të vajtur në punë. Dhe e mbaj mend si tashi në tarracë, skena e parë, pashë qenin, që iu sul atij operativit, ishte oficer roje operativi, iu sul atij operativit, e tërhoqi kështu edhe i ra kapelja.